Për shkua për emisionin Sportiv Arena këtu në Tribuna Channel, ku bashkë do t'jemi për afër një ore gjysmë për t'i mësuar materiat nga sporti vendor dhe ndërkombëtar. Këtë fundjavë janë zhvilluar disa ndeshje të Kupës së Ligës, pra të Kupës së Futbollit të Kosovës, dhe pikërisht për këtë temë sonte do të flasim në studio. Të ftuar kam katër mysafir. Në anën time të djathtë është analisti i futbollit Muhamet Dragusha. Përshëndetje mirëseli. Po shëndrojmë ende në anën time të djathtë është edhe futbollisti i dritës Përparim Livrika. Përparim i rrallë me sjellë. Ndërsa në anën time të djathtë të majtë është trajneri i Gjilanit Sadar Pajaziti, trajner i rrallë. Si edhe futbolisti Besës Samir Saidi. Samir i rrallë. Mirë rrallë. Trajner, po e nisi me ty, por dy javë takuat, dy tri javë takuat me shkuadrën e Balkanit, një janë në ligë, tash edhe në kupë, dhe që të dyja herat postuat keq. Po, shumë e vërtet, edhe për pikë humum, edhe për kupë sot u eliminum. Ndoshta me Balkanin kanë qenë ndeshjet më të mira që i kemi zhvillu. Pavarësisht disa rëshimeve që i kemi bu, po unë si trajner, do më thonë, ekipi është përgjigj shumë në disa momente shumë mirë. Po... Ato dopsi që në u kanë shfaq gjatë gjithë kohës edhe gjatë kampionatit edhe tash që u shfaqen edhe në ndeshjet me Balkanin, u përsëritën, është diçka që në ngelet në thelësht punojmë që të eliminojmë ato gjana, sepse kemi akoma për të punu, jemi një ekipi brisht. Natyrisht që më vjen keq shumë, në qofë se më vjen keq, qofë se ndjehem keq, ndjehem vetëm për shkak tifozëve, asnjë gjë tjetër, sepse natyrisht që kemi pas edhe për vëllësinë e klubit duhet të luftonim më shumë, po kjo ishte morëm aq sa kemi dhënë. Do flasim pas pak për ndeshjen, Samir, flasim pak për eliminimin e Besës, pse nuk luajte fillimisht në ndeshje? Faleminderit për ftesën fillimisht. Nuk luajta se ashtu e pa të arsyeshme trajneri. Nuk e di pse, nuk më ka dhënë ai arsye, po sigurisht që ai e din më së miri këtë. Isha prezente pas ndeshjes. Edhe unë po e them atë që tha dhe trajneri. Morëm më sa japëm në fushë, ndoshta për shkak të disa mungesave. Por më shumë besoj që është si pasojë e shumë gjanave cilat janë të ndodhë të klubi, do me thonë. Po flasë për anën financiare. Që është pollo shumë kohë të fundit. Po, që nga filimi janë shfaqë këto, do të dhëtë qysh në mujnë e parë kemi pas probleme, po ne... Edhe pse premtimet kanë qenë të mëdha? Po, premtime nga anë e politikanëve cilët shumicën e rasteve nuk i përmbushin ato. Por që nga ona tjetër, futbolistët janë të regu super korekt edhe super profesional, duke respektu kontratat e tyre, duke mos mungun stërvitje dhe në ndeshje. Por, po besoj që duhet marrin masa udhëheqësia klubit, përshkak se është gjendje shumë e rëndë, cëllën mas keshti po e përjetojmë ne, që nga ikja e trajnerit Ismet, i cili e ka bo një super skuadër, besoj që asë në Super League nuk ishim pas probleme si kur të kishim qenë, por që nga ikja e ti, kemi asë në... nuk e kemi pas trajtimin e njëtë si kur sa ishte Ismeti, nuk i dim prapë, po them, nuk i dim arsyet, por që shumë ndeshje lojtartë me emër që i ka sjell Ismeti të Besa, si që është Enis Mangjolli, Bashkim Shala, Bergin Maliqi, Lauren Ismaili, Edmond Turku, Almedin Murati, dy ndeshje për i tyre dhone, nuk kam qenë i ftum, nuk i dim pra arsujet, asë njerë nuk kemi qenë si skuadrë e kompletum me në fush, por këto janë gjonat cilat mas mire i din u dhe cia bashkë me trajnerin, për cilin kam shumë respekt se e kam pas edhe bashkë lojtarë, por që
Po them që është një situatë shumë e keqe, cilën pritet që fillimisht të marim hapa ne, nga se kemi prit 5-6 muaj, është grumbullu një bërgj i konsiderushëm, dhe kur kjetë parasysh se ne nuk bëjmë pun tjetër për posë kësaj, atëherë jemi detyrum që të drejtohemi fillimisht federatës, që shpresojmë që do të na përkra nga se i kemi edhe kontratat të vërtetume të ata. Edhe besoj që në qëfë se federata, pra po them kemi shumë besim që do të na përkra, në qëfë se ndodhe kundër të atëherë, jemi detyrum gjejmë do një avokat dhe të drejtohemi UEFA-s që nuk do të ishte mirë, sidomos për futbolin e Kosovës, ku po mendoj që kemi jetë shumë shpejt dhe jemi duke jetur me hapat sigurt dhe po respektohemi sidomos në Ballkan shumë. A nuk ka fjallë që do të rikthejmë borxhet? Ju thash që fjallë dhe premtime ka si që ka pas. Por, ajo që në intereson neve është të shlyhet ai borxh edhe pastaj të ulemi, kemi kontratë një vjeqare, ju thash e kemi respektu maksimalisht, nuk kemi mungu në stërvitje, nuk kemi mungu në ndeshje, as njani për i lejtarve, kështu që po mendoj që në qëfë se ata mendojnë që jemi pak sa të shtrejt edhe në qëfë se klubin kriz, se fillimisht në kanë thonë se kanë me i disa investitor shumë të fuqishëm, për atë arsye edhe në kanë thirë neve se i pari unë nuk do të kisha pranu me lujtë në ligën e parë, se nuk kam lujtë asë njerë, por më e nëfru kushte shumë të mira, dhe shkakuj kushte vë kam shku aty, falimderit edhe prej Ismetit, por që unë kam shku më shumë për kushte financiare që më janë nëfru aty, por që pëmbetën vetën premtime dhe po them që nëse deri nesër nuk në epet në i përgjigje, ose nuk në përgjigjen për shlyrin e obligimeve, atëherë duhet marrim hapa, se këto kontrata i kemi vërtetu dikun edhe, duhet kërkojmë mbështetje, sigurisht sparin nga federata pastaj, që fëse edhe federata nuk në mbështet, atëherë duhet i drejtojmë e FIFA-s edhe UEFA-s. Atëherë, përparim të klasim pak për kaluar në qerek finale, por një rezultat prej 5-3 ndaj minatorit, minatorit edhe ishte në e përsi në pëllim. Pse i morët këto gulla, kampionët? Mendoj që në fillim pak sa e nënshmum kundërshtarin, mirë po nuk dule ashtu si që menum na. Kështu që për disa gabimet tona dhe pësum golin e parë që shkoj në avantaj minatori. Mirë po ndan nga dalë duke ecur loja, fillum ta marrëm vetën më mirë dhe në fund arritëm që të fitojmë me rezultat 5-3. Minatori nuk është ekip për të nënshmuar, sigurisht që na e nënshmum. Mirë po ata djelë më usha lyshin, kishën një ekip të mirë dhe kanë bërë një lojt të mirë kundra neve, kështu që mendoj që e patëm të vështirë në fillim, mirë po në fond ja dëllëm që të fitojmë në rezultat 5-3. Dragush, janë zhvilluar të të ndeshje, si të dukë këtë ndeshje? Pa ndo një befasi apo? Jo, mendoj që nuk ka posë asë një befasi, po i shumë rezultatet, kam po dhe disa ndeshje në përmjet televizionet, nuk ka asë një befasi, ndoshta këto golla që i po i përmendim, së në mos minatorit, tri golla në ligës 2 të shënohet kampionit, kjo po të regon që më të vërtit drita ende është në ato problemet e këti viti. Besa vlaznimi nuk mendoj që ka posë këtu diçka për të habitur apo për befasi. Janë dy ekipe që garojnë për superiore. Janë ligën e kam poshtë të vlaznimi në ligë. Po, e kam poshtë, po nuk do të që mund është me më poshtë doherë. Tashma është edhe i treneri i Smet, unë e dëgjova deklaratën e ti edhe poshtë edhe ndeshëm. Që thasë unë i një këta lojtore dhe e di edhe i kumë bëllu pikat më të forta tyre. Dhe është normale që një trener që i një, pas taj pikat e forta që ose i veqim bëllan, do të kesh më letë. Balkoni Gjilani, Balkoni e kemi po që më të vërtet më renda kove të fundit është duke të rëgua lojë shumë mira. Pri ardhe së trenerit ka ndryshu shumë. Gjilanin për shojmë që nuk është aji Gjilani që duhet jetë, që e presin gjithë Gjilan gjithë, mi mirë themi. Kemi një Gjilan që është jo stabil. Sigurisht se këto gjithë këto përfërcimet që kanë ardhë e bëjnë atë vetën, ato i silën ato probleme. Mendoj që Gjilani përveç këtyre problemeve ka arrit tjetë në tabelë super mirë,
fal punës trenerit edhe sigurisht stafit ti, po edhe mundit lejtarve që kanë dhënë maksimumin, po mendoj që me atë fund që e ka edhe me 2-3 përforcime Gjilani mund tjetë edhe më i fort vitin e ashëm. Duka Gjini Fërnikeli, Fërnikeli në kemi po që është në një formë jashtëzakonisht mirë, edhe pse Duka Gjini është në ligë të parë, është pretendente për Super Ligë, po Fërnikeli e kemi po që është super ekip edhe ka lojtarë të jashtëzakonshëm, edhe e kemi po që edhe lojnë me Trepçën, edhe në këtë lojnë me Duka Gjinin, ju ka qasë kupës në mënyrën më të mirë, të mundshme të thotë, dëshiron ta fitoj apo dëshiron të shkoj të plasohet më lart. Trepça flamurtari e parë sot edhe ndeshën një fushë shumë e rëndë për lojtarët. Ftoft do të thotë fusha juaj e mirë e përshtatshme, po përsëri një lojë jo shumë e mirë, po një lojë mund të them edhe ndoshta monotone, jo shumë aksione të ndërtuara, pasi edhe ndoshta edhe fusha nuk e lejonte. E flamurtari me shumë probleme, e dim gjithë çfarë probleme kanë financiare ata. Edhe mendoj që Trepça pas morës kartonit të kusht flamurtarit, mendoj që Trepça veç e riktheu, pasi flamurtari u mbrojt mirë në 10 minutat e parë, pa një lojtar, pastaj në minutat shtesë sigurisht se ardhën ato lodhjet, sigurisht është normale. Edhe pse mund ndodh në futboll që edhe me një lojtar të fituohet loja, me një lojtar më pak kam fjalën, po ja që sot nuk ndodhi. E kemi parë një Trepça të thonë që 3-4 gjirëve të fundit ka ndryshu, e dëgjova deklaratën e trenerit se tha, kam bisedu me ta në mënyrë shoqërore edhe jemi bindë se duhet vazhdojmë më ndryshe se që është kam vazhdojmë dhe më tash, edhe sigurisht se e kemi po që me të vërtet Trepça është duke të rëgu shumë, një lojë shumë ndryshe. Kika i Stogu, dy ekipet ligës parë, mendoj që nuk është diçka me këtë fasi, edhe pse i Stogu gjithet shumë mirë të abinë, po Kika e ka një fush me të vërtet e rëndë për më lujtë, fiton me penalti, Fush Kosova Ferizaj është normale, Fush Kosova ligë parë, Ferizaj është në vend fundit, po ka lojtarë shumë të mirë. Edhe sigurisht se aty u bësh vot diferenca, Liria Prishtina, s'kem çat flasim, Prishtina në kohëve të fundit është në një nivel shumë më të lartë se shumë ekipe në Superligë. Edhe ajo po tregon të thotë në tabelë se kemi vend parë edhe bën shumë po i prim edhe me plot merit. Mendoj që Liria është duke dhënë maksimumin me ato lojtarë, me ato përforcime, me ato probleme, me atë jo komponim të lojtarëve, të vijnë 5-16 lojtarë në ekip, ndryshohet kjo struktura e vitit kaluar, edhe trajneri, stafi, edhe gjithë struktura e ekipit, mendoj që Liria ka dhënë maksimumin deri më tash edhe nuk gjitën vendin e fundit, apo të para fundit, më mirë themi pasi Keku është me lojtarin e. Atë do shkojmë me kronikën e parë me kalimin tutje të vllaznimit ndaj Besës. Samir, të flasim pak, po flitet shumë edhe e kisha edhe trajnerin Ismet këtu në studio që do të kalosh tek vllaznimi, si janë gjasat? Sponi, me të abosh edhe po. Dhe që punë dhe në shumë lejuat. Sa dush? Unë thashë ndoshta një 5 apo 10% të atyri që është do shtë i them këtë po. Besom një që po një në shumë keq, edhe nuk po du me zgjatë ma shumë, se shka kemi përjetu këtë 6 muaj aty. Por që nëse nuk përgjigjen ata, atëre edhe nëse në kumftan një orë, do të vi, kemë mësa feri juje. Edhe ti them disa gjana tjera për cilat mas fështire kemi ne me full, që nuk dojmë të japim hijet keshe spari vetës, pra po them kam shumë respekt për qytetin e Pejës edhe për klubin e Besës, të dje që është klub me tradit, por është shqetsu se se këto pëndodhen vite me radhë, Besës është të ndodhë vite me radhë, problemi i njëjtë, por që deri tash askush nuk është dalë të flasë, nuk e di pse, po flasë unë për vete, por ju premtoj që nëse e një të interesum, janë edhe minimum i 10 lojtarë tjerë cilët do kishin orë dhe t'i thujnë gjanat e njëjta këtu, por unë po ta fatin të mira po të keshë t'jemë mësafiri juje dhe t'i themë. Se i përket asaj... Të shënoj veç pak këtu, pëse po ndodhë këtë e këbesa? Këtu fjalli ka thënë edhe Ismet Munishi në kështë studje që karjenën që e ka vërë si trajner më së keqe e ka kaluar të këbesa. Njerëzët më pa besë, ka thënë. Po ndodhë me apo pa fajën e tyre, po flasë unë konkretisht jam marrë vesh, apo kam arrit marveshje me nën kryetarin e komunës zotri Shkumbin Gashin, i cili më ka ftu në takim, ishte me djalin e Krem Lukës, zotri Korab Gashin, Korab Lukën, falni.
Edhe me ata kam arrit marrveshje, se është flit që ata me 99% do t'jenë sponsorët kryesor të Besa. Por, ajo që a neve në intereson, mas paku është ajo. Për shkak se ne nuk në shkru në kontrat që nëse futet në investitor, ne do të paguhemi. Në qëfë se nuk futet, nuk paguhemi. Marrveshje kemi arrit, unë personalisht kam arrit me ata dy. Dhe, po besoj që janë mjaftushme personët e po presë që të reflektoj pozitivisht sparit e kryesia e klubit, se nuk jemi të interesum as ne të qojmë këtë qështje, as federat, as NUEF, as kun tjetër. Ta mbyllim të mamë si burrat, se nuk po kërkojmë diçka qka nuk është e jona. Dhe besoj që edhe për të mirën e klubit është të zgjidhim këtë qështje dhe të reflektoj edhe për generata tjera cilat dhe të shkojnë Besa apo nëse cilin klub i cili ka problemet e njejta vite me ratë. Se i përket asoj që ka thoni Smetin studia, unë e përshëndes, të ju them drejten të vlaznimi, kam qenë 6 muje dhe kam qenë ndoshta një gjysëm sezon ndër matë mirët ku kam palu në karierën time, të si kur nga ona e qytetit, të si kur nga ona e tifozve, edhe nga ona e klubit, për pos edhe atëherë ka pos probleme financiare edhe të vlaznimi, por që tash po më pëlqen që në klub janë njerëz cilët marrin vesh futboll, kanë një drejtor sportiv cili një shumë mirë futbollin, zotri Ahmet Marina, kanë një president klubit për çdo respekt, shumë profesional, dhe tash ma kryesori është edhe kanë një super trener, për cilin edhe unë kam shumë simpati. Unë sot për herë të parë kam marrë një telefonat nga ai dhe më ka thonë që është interesuar nga se nuk kemi dashur as ai si një trajner profesional që është, nuk ka dashur që gjatë kampionatit na telefonoj apo të na bëjë ndonjë ofertë. Sot më ka thonë që është i interesuar nëse zgjidhim punën e kontratës me Besën, kështu që po pres këto ditë, por duhet të shqyrtoj kam edhe një apo dy oferta nga Superliga. Por që besoj që nëse veç e zgjedhi punën me Besën, punën e dokumentacionit, sigurisht për mes federatës, jam interesum në që fse veç nuk zgjidhet që është tja e financave të Besa, atëherë duhet të largohem. Dhe po besoj që edhe unë jam më shumë për vlaznime. Se për skuadrat e Superligës? Po, se po më tërheq shumë ana e profesionalizmit në klub, po mendoj këto 6 muajt e fundit, edhe që nga ardhja e Agimcanës, e aqë më tepër, kur tash është edhe Ismeti aty, i cili më njehë më mirë, edhe unë e njehë se që ka kërkone. Trajnar, flasim pak për këtë ndeshje, po besën do shte ke pa, Besa me vlaznimi dy skuadrat të ligës së parë, se pa këtë duel? Të thëmë dojtë nuk e kam pa ndeshje. Nga sekuencat. Nga sekuencët ka qenë, do shta ka qenë, janë dhe ekipet cilët janë në kreun e tabeles. Edhe normalisht të jenë balafaqu me trajnerin që ka qenë, ati ka qenë do shta një loj nati me zvete për ta raf njëra tjetërën. Unë i kam pas më shumë halët e mija se sa Besës dhe vlaznimit. Kështu që normal, dherëse ju më kvalifiku, urojmë kvalifikimin trajnerit Ismetit me edhe vlaznimit Gjakovës, ekip me emër, është deri ku do shkojnë, varet nga puna, nga organizimin më të qesh. Dragush, një komend për ndeshjen, falem ma herët pak, por... Po, por më gjënësësht. Po. Jemë duke bisedu për dy klube dërmat më vaja në Kosovë. Me tradit, po. Me traditën dërmat më vaja në Kosovë. Dhe të të është me dëvërtet e vështirë dëgjohën këtu fjallë prej lojtarve, apo prej trenerav, apo prej ku do qoftë. Një klub si Besa, që më të vërtet ka qenë klub shambull, edhe besoj që do tjetë në tarmon, sepse këtu që po ndodhin tashmë, jënë besoj kaluse edhe do t'i te kalojnë shumë shpejt, do t'i gjejnë, do t'i marveshje me lojtarët, me Saminë, me gjithë tjertë, ose do t'i lirojnë, ose do t'i majnë, do t'i si që shëshojnë ata t'arsyshme. Mendoj që Besa nuk duhet dvi në këso situata, pasi emri tyre, tradita e tyre, do tëtë ata duhet të organizojnë mësë mire, në mënyrën më të mirë të mundshme që duhet të organizojnë një klub, pasi e kanë, do tëtë atë përvojën e tyre në Superligë,
e jo mos flasim tash për ligën e parë. Do thotë kanë marrë lojtar me të vërtetë shumë cilësor, që në fillim unë kam qenë tek Vushtreja si drejtor sportiv dhe si kundërshtarin kryesor e kemi pa Besën. Besa vllaznimi kanë qenë qysh prej fillimit, do thotë është interesante se si kanë rrjedhë gjonat me kohën. Do thotë këto që po i tregon tash Samiri, këj dhe mësmiri, se është mranda klubit, po unë po shpesoj treneri Fisi tashmë që është e mëru pas daljes e trenerit të Ismet, është një shumë një djallë, shumë i mirë një djallë perfekt, edhe me dojë që të taja maksimumin edhe të taja matë mirën, po më përpara duhet që klubit organizohet, pas janë hapë shumë të mirë, dhe të që të futen së pelik, të majnë një lojtarë si Samirin, që se veç edhe kjo e ka vullnetin apo dëshirën të re, në që se dhe i plëcuën në kushtet këti edhe shumë shokve ti që i përmendit, edhe tjenë dhe të të përsëri aty ku duhet tjenë. Vlaznimin, so përket financa, besoj që vlaznimin s'kem që ka me full, është një ndër ekipet më të mira ndërshtatë në Superlig të organizuar apo flasë, ka një kryetar që përmendi, një drejtar sportiv, tashme edhe një trener, edhe treneri para këti ka qenë një trener shumë i mirë, po nuk do të thotë që je treneri mirë edhe të shkon qdo herë në barë edhe të shkon mirë, edhe tashme vlaznimin po besoj që sot ka fitu me plot merit, djemë falë, se kam po dhe ndeshën televizion, mendoj që ka qeni loj jo shumë e mirë për sy, nuk ka pas shumë shancat kryuara, e kemi po që vlaznimi atë që ka dëshiru edhe arriti, dhe të shkoj deri në penalti, pas ju po që nuk mërshën shumë masat, culmojnë, kanë qenë dhe të më shumë të fokusun, të mbrojnë, të mbrojnë rezultatin, po sigurisht se si treneri një ato cilësit e lojtarëve të vetë edhe e din sa kanë aftësi, sa kanë mundësi, edhe apo sojnë edhe ndoshta edhe kanë qenë do të të ndikë punë me lojtarë që atë nuk e di. Po mendoj që në penalti kur shkun e pom një veprim të mirë apo një veprim të qelluar trenerit që ndroj portierit, edhe aj trener, aj portier një penalti e mbrojti, dy i ledzoj nuk ishte fat do të tëtë, po mendoj që ishte edhe aj një qelësi vogël që vllaznimi dhe të të vazhdoj në të tetën e finalës të kusë. Përvajem të klasim pak për dritën këtë sezon, se cilësani këtë sezon dhe më tani, këto ndeshët e puni, po më interesan ke luaj të është si mbrejtë si djatë, pse? A është dëshira i vaj të luani në atë rallë? Tam të drejtën, unë nuk kam luaj të rrë në këtë pozicion asë njerë, mirë po me ordën e trenerit, Shpëtim Duro, më ndaj që zgjedhja ti është të luaj aty edhe është normal kërë vendosaj ku të luaj normal që duesh me përgjësi matë mohë për me luajt në atë pozicion ku ajë dëshira. Edhe më ndaj që një pozicion që tash e tutje, po më ndaj që mund t'jem shumë mirë aty, se... E ke gjithë vetën? Po, pe gjithë vetën aty mirë. Mirë po, them për dritën prej fillimit sezonë, nuk e kemi filluar edhe aqë mirë. Më ndaj që... Jo që në organizimi apo të shka mirë, po më ndaj që kena qenë pak lodhër si ekip. E dini mje që kena mërë pjesë edhe në shampionse edhe kvalifikime, kështu që më ndaj që kemi qenë pak lodhër edhe aty më ndaj që kemi pasë problemin. Mirë po, tash e tutje besej që drita do të ketë edhe disa përforcime një ndarë dhe më ndaj që do të jetë edhe më mirë. Dragush, flasim pak për dritën, sa me ndënë që do shkej largë, duke ditur që e kam vujë se synim kupën këtë të tu? Po, e vetë mja rrugë po më ndaj për dritën është kupa. Në që se veç ka dhe fatë, edhe ato përforcime që i përmendi Livoreka, që se i bëjnë, do të përforcime mund t'i bësh edhe 20, po në që se si në të arsyshme, apo nuk janë të mira ato për nivellin e futbolit Kosovës, më ndoj që dolin edhe në fund nga bume. Po më ndoj që drita nuk e ka fillu mirë, tha prej lodhjes, une nuk e shë bash prej lodhjes. Lodhjen si cili trener e shetë të klojtarët, pasi është do minut me ta edhe i një edhe në frimarje. Mund t'jetë për të pushim, mund të zbutet intenzitet i stërvitjes edhe mund t'vije dhjetë ajo pauza e letë apo mini pauzë që ta kenë lojtarët edhe të rikuperohet dhe të taj e lodhje. Unë e mënej që e ka thonë edhe Bekimi, do të thotë nuk po e them vetëm unë që po i bëjmë analizat, se ka qenë një keq menaxhim. Do të thotë, po flasim, kur flasim keq menaxhim, ka qenë keq menaxhim i mbrendshëm i klubit, si në përforcime ashtu edhe do të thotë në bashkëpunim me lojtarët, edhe kanë ardhur disa probleme që në fund u shfaqën, u largua trajtori sportiv,
u largua Bekimi që ishte treneri më meritori i vitit kaluar, që kishin bo senzacion në futbolin e Kosovës. 34 ndeshje, më duket, kanë qenë pa humbje. U shpallën kampion, do të thotë gjithë ato merita, normal që i dedikohen edhe trenerit, po në fund se si ndodhi ky keq menaxhim, do të thotë duhet lypet edhe më thokt ndoshta ky far problemi. Ordja e trenerit e pa një ndryshim që u bë, do të thotë shpëtim durës, përvoja e tij sigurisht se sjellin një frymë të re. Po e shohim disa ndryshime tek disa lojtarë, siç është Livoreka që luan një rol që asnjëherë nuk e ka luajtur, po sigurisht se syni i tij e njeh futbollin edhe sigurisht se e din se çka mund të arrijë një lojtar. E ka ende, unë mendoj që ende ka probleme treneri me njohjen e cilësive të lojtarëve që i kanë kontingjent. Po mendoj që pri sezonës së ardhshme tashmë me lojt miqësorë që do t'i ketë në dispozicion, mund ta komponoj një dritë edhe më të fortë, me disa përforcime mund të jetë drita shumë konkurrente për ta fituar Kupën e Kosovës, pasi edhe ka edhe një përvojë tashmë. Trener, rivali lokal juaj Drita nuk po kalon një sezon të mirë, një 2-3 fjalë. Si është Drita këtë sezon? Normalisht Drita nuk është kategori ku u shprit, sepse një ekip luajnë Ligën e Kampionëve, edhe të fitoj dy ndeshje, edhe tash tradhitet mes tabelës e gjashta, nuk është e pranueshme. Edhe kjo është ajo që ndoshta e kam cek unë edhe më herët edhe e kam potencuar edhe më herët që nuk kemi strategji të mirë fillt në Kosovë, asnjë ekip, se çdo ekip që është shpall kampion vitin tjetër ka pas probleme. Kjo është diçka që duhet për të analizuar edhe normal nëse është një ekip i ndërtuar në mënyrë të kujdesshme që të jetë stabile gjatë, nuk mund të ndodhë kjo gjë. Kjo sigurisht që ka ndodhë edhe normal synimi im, këtu të Gjilani, është ka qenë që nga fillimi edhe kur ka marrë ta bëjmë një ekip që nuk do të ketë kështu oscilacione një herë mirë e pastaj keq. Po për ta bërë atë normalisht duhet pak kohë. Nuk falet kjo. Kjo ku është Drita normalisht do të ishte në vendin e parë ose dytë. Pas gjithë atyre asaj eksperiencë të madhe, me gjithë atë fond lojtarëve që e ka pas. Po tash është janë ato çështje të tyre dhe normalisht unë po flas si problem që po na shfaqet gjithë ekipeve në Kosovë. Sa merr një koment për Dritën, kampione? Po mendoj që është befasi, Drita është befasi për të keqë deri momentin kur Prishtina edhe Feronikli bashkë deri diku me Llapin janë shkput më shumë se 6 pikë nga Drita. Edhe atëherë fokusi i Dritës ka qenë më shumë kupa. Edhe zakonisht në këto raste paksa fokusi në kupe vend vetën edhe mundet edhe të gabohet shumë më lehtë se sa kur je në ndjekje titullit. Në tabelë nuk është edhe mirë, po mendoj që tash pasi është e rrezikueshme është 2 pikë larg barazhit, atëherë do të fokusohet më shumë edhe në Superligë, po nuk e besoj që do të ketë ndonjë problem. Prap do të jetë besoj që në katërshën e madhe, kështu që unë e shoh si pretendent për titullin, për kupën bashkë me Feroniklin edhe me Prishtina, normal edhe Trepçat autonom, këto 4 besoj që janë më favorit nga këto që kanë mbetur në kupë. Trener, po kthehemi pak tek Gjilani tash, ndeshjen me Feronikelin, të cilët edhe humbët, tha që ka disa probleme në klub, a janë zgjidhur ato probleme apo? Ndeshjen me Feronikelin? Po. Probleme. Nuk e di çfarë me Feronikelin, çfarë probleme kam thënë se Pas ndeshjes. Nuk e di për çfarë probleme, nuk e di nëse kam thënë probleme apo kam thënë që probleme gjatë ndeshjes. Mundo. Problemi nuk kemi, jemi një ekip. Jo, kërkoj falë me Prishtinën kur keni pasur në dia. Në Gjilan. Po kemi pas dorëson disa mungesa, kemi pas me ato lojtarë. Po në përgjithësi, ka thënë duhet të ndrohet diçka në skuadër, unë ose lojtarët. E kam thënë që duhet të bëjmë ndryshime.
këtë kam thënë. Nuk kam thënë unë ose lejtarët asnjëherë. Deklarata është? Jo, jo, unë po vjen keq, unë s'e kam thënë unë ose lejtarët, nuk e kam thënë. Më ka pyetë gazetari ti për ju apo për lejtarët, unë pastaj kam thënë që dikush diçka do ndryshojmë. Po, atë tash ju ose ju ose lejtarët. Po, ama unë s'e kam thënë unë ose lejtarët, domethënë. Po, ti bjen çfarë? Po, ndryshimet do të mund të thoj gjithçka, mund të kuptohet gjithçka, sepse unë kur kam marrë gjelën unë për herë të parë edhe sot u deklarova pas ndeshjes me Ballkanin. Po 23 vite. Ë? Po 23 vite, më nea pa të gjatë. Po, unë normalisht kam marrë edhe kur kam marrë Gjilan, kur kam diskutuar me kryetarin sepse për unë kam qenë te Gjilani një herë dhe jam larguar në vendin e dytë. Dhe në atë kohë krijuan ambicie sikur një ndjenjë sikur do të shpallemi kampion, sikur do të marrim edhe kupën edhe kampionin edhe do të bëjmë ndryshime trener se do të marrim trener kampion. Edhe më largu në atë kohë, ku jam largu pa drejtësisht, normalisht, edhe në atë vit nuk ka fitu asë një gjotë Gjilani. Edhe unë nuk isha këthi normalisht tash në Gjilani. Asë nuk jam këthi për këtë vit me i boka shpal kampion Gjilanin, asë për me fitu kupën. Edhe kur kam bisedu me kryetari, normalisht i kam të regu që për një vit në qofë se vi, unë ma mirë merë një trener tjetër, unë jam interesu me bënë Gjilani të fort. E di që kam përkraje 90% të skifterave, pa më varsisht gjithë atyre kritikave që i bëjnë, i bëjnë se kanë drejtë, sepse është klubi i tyre i zemrës që ka shumë nga ata që e duan jetojnë me Gjilani, zgjohen me Gjilani, flenë me Gjilani, edhe normalisht i duan fitore. Unë kam marrë Gjilani për të thëmë drejtën me një bindje shumë madhe se i kam thënë që vitin e parë nuk garantoj asë një sukses. Se është vetëm viti parë dhe në qovë se dikush me ndonë që për 4 muaj dhe për 6 muaj bëhet një ekip, si kur që kam folë disa analiza në thojza, që kur thosha unë fillim që nuk jemi akoma një kemi komponu se unë i shifsha gjitha probleme që përna shfaqeshin loje, kam fjallën, edhe është jemi aftush me 4 muaj, 6 muaj, atër në qovë se një Klopp kërkon 4 vite dhe një Guardiol kërkon më shumë se një vit se vitin e parë s'ka marrë asë një gjo, atër ose i njëranta janë ata kryesia klubeve që i dorojnë ata, ose këta janë njëranta që kërkojnë 4 vite. Po, ka dalim me jashtë dhe me Kosovë, nuk dorojnë shumë. Nuk ka problem, nuk është qështje dorimi, është qështje strategjie. Do të bëjmë diçka, unë të thëmë drejten, unë e thashe dhe sot pas ndeshjes, diçka që se kam thënë edhe nuk më ka rasti me diskutu ato gjana, sepse nuk du t'ja premtime se kemi punë shumë për të bo me ekipin. Po unë mbrenda vetës e kam gjithë një përgjithësi në atë Gjilan me sjell titull. Me sjell titullën, aty që nuk e kanë fitu as njerë. Edhe si e sjellën, si mund të sjellët ajë titull, unë e besoj shumë mbrenda 3 viteve. Tash vje vitin e dytë, apo vje vitin e tretë, apo s'vje farë, unë nuk, tash futbol nuk ka sigurt asnjë gjë. Po është diçka që unë e besoj jashtëzakonisht shumë, sepse kemi një kryetar, e kemi një kryesi, një udhëheqësi të klubit jashtëzakonshme, është një kryesi që kurfar presioni, asnjëherë nuk i bën ekipit i rrim brapa me çdo lloj pagese e ekipit. Mirpo nuk bën zhurmë media, mirpo kërkon përgjegjësi maksimale. Tash nganjëherë nga tifozët, nga publiku nuk shifen gjanat që ndodhin në klub, që unë jetoj çdo ditë edhe mendoj çdo ditë. Si më arë deri taj moment që të shpallet kampionin, që të shpallet kampionin Gjilani. Po, për atë duhet kohë, duhet të formojmë njerë grupin, sepse kemi një grup që është, e të përcija ka dhe më herët, ka nërë shumë lojtarë. Ku kryu ajo bindja që ne jemi për titull? A kemi investu si vjetë, a ka investu klubi si vjetë që të jemi pretendent për titull, është e vërtet që ka investu. Kemi marë shumë lojtarë, kemi marë shumë numër të lojtarë. Po nuk do të thot që ti marrësh 20 lojtarë dhe të bënë ata një grup. Kemi një rast, kot për marrë një shembul, një Gjertan Shaqir që nuk të regon të asë një gjo me Stoke City, nuk të regon të asë një gjo me Maherët, ka ardhë me një ekip shumë të fort, jesë zëkonisht fort, që ka një strategji, e kanë besu një trajnerit si Klopp, po ati funksionojnë gjanat ku vetëm është inkuadru, është inkorporu në loj një Gjertan që jep sukseset gjash zakonshme. Dishka që i është kryu, edhe ne unë du të bëjt dishka në Gjilan, unë ditë ndeshjet fundit e kemi hun, po unë me ditë ndeshjet e fundit jam vrja zakoni shumë i knaqëm, dhe Balkanit.
Me Ballkanin e kemi pas raste, momente të caktuara që kemi luajt shumë mirë, pavarësisht momenteve, nuk du edhe kemi pas shumë raste, edhe ka pas momente që kemi dominu ndeshin, pa e humë meritat Ballkanit sepse e kanë meritu ndeshin. Edhe të parën e kanë fitu edhe dytën. Edhe mund të më... Trajneri Samia ka për një punë jashtëzakonisht shumë mirë, duket puna ati, duket në kundërshturmet e shpejta, duket filozofia ati që e ka të lojë, dhe jam bile mund të më që janë me fat që e kanë Samijën Ballkanit, se dhe është një punëtor e kam shok edhe kam pas koleg, edhe në fakultet kemi qenë bashkë një punëtor jashtëzakonisht, dhe mund paja unë meritat. Po për të arrit diku, për të bërë një ekip, për të kriju, për të ndjek titull, për të qëndruar një kohë gjatë që të jetë stabil në krahun e tabelës, natyrisht që duhet kohë. Ka 3-4 lojtarë që luajnë 19 vjeçar nga akademia, po përmirësohen çdo ditë. Tash shohim, janë ata për ta bartë barën apo i duhet edhe pak kohë? Sepse Ankomi gjithmonë shkojnë në Merlin Dak nuk luajti as në Gjilan, nuk luajti as në Dritë. Pse? Si dha askush hapësirë. Tash duhet luajt diku tjetër, të krijoj bëj rezultat, pastaj për ta përkrahën. Ndoshta nuk të kishtë regu këto rezultate me Lindaku të kishtë e lujtë edhe në dritë edhe në gjela në fillim. Mund të është përmundohem të bëja te, ka lojtar shumë të mirë, kemi lojtar shumë të cilësor, ka lojtar që po rritën, po do të të regoj koha, jam për të bartë barën apo jo? Në qovëse së qenë, s'ka problem se ata, unë jam 100% sigur se do të bartin barën e klubit ata, që janë në vendas, me po du të jepim koha atyre, që të gabojnë dhe të përmisohen. Trener, kam edhe dy pytje. I ke propozuar ti këta lojtarë që të kanë ardhur, apo nuk e pyetur? Nuk. Shive, kjo gjithë lojtarët unë i kam pa, i kam testu. Edhe gjithë lojtarët kanë qenë me një CV të mirë, edhe ne kemi qenë në një situatë emergjense, ku është dash pa qëtër të bëjmë mledhëm lojtarë, sepse kemi fillu fazën përgatitore me 3 lojtarë nga viti i kaluar. Janë largu 17 lojtarë. Në të shëke për asysh, fillon faza përgatitore dhe ti si trener dhe si kryesi, si jo dhe si e klubit, do të gjithdo moment të vesh një gur, pastaj të vesh edhe një gur, erdi një me një përvojt mirë, hajtë se për e marim, edhe në fazë përgatitore, shumica e lojtarëve mund të gënjenjë, sepse japin maksimumin e tyre, do të zaj vend, do... po karakteri nuk e dim ne, unë du të bëjmë një ekip, tash sa do të marrë kohë, nuk e di, që 80% e atyre të ndjenjë fanelën e Gjilanit. Nuk po them që nuk e ndjenjë këta larkë saj. Por në qovë se vjen një lojtar nga Guatemala, një nga Trinidad Tobago, një nga dy nga Brazili, tre nga Shqipëria, një nga... është kohë e mjaftushme 6 muaj që ata të dunë atë fanelë dhe të bëjmë bashkë dhe të njojë njën tjetërin lojën e futbolit. Në qovë se futboli loja më popularizuar në botë është ka që letë për 6 muaj me i bashku 16 lojtarë dhe me funksionu në perfekcionizëm, atëherë unë. Ta është do qëndrojnë këta lojtarë dhe sezonin ashëm? Nuk po besoj që pas verës do qëndrojnë, shumica. Shive, ne kemi fillu me ndryshu qasje ndaj këtyre gjanë, edhe me presidentin, edhe kemi diskutu. Me atë lojtarë që ne mendojmë që do t'jenë pjesë e klubit, me atë lojtarë që do të regojnë që duan të luajnë futbol, që nuk luajnë gjithmonë vetëm për t'hol, natyrisht që jenë profesionistë dhe luajnë për t'arra, për t'i siguru familjes kafshatën, mirë po du t'a meritosh atë dhe du t'lush për profesionin që e do, dhe pas taj lekët t'holat shkojnë vetë. Po thua që të huajt kanonë këto, në kanonë për lekët? Larga saj, unë thash, du të bëjmë ekip, sepse e kemi diskutu që du të bëjmë kontrat 2 vjeqare dhe 3 vjeqare me ata lojtarë që mendojnë që du të tjenë pjesë e klubit. Jo, ta mbaroj kontratën edhe tiki, sepse shumica lojtarëve që kanë kontrat një vjeqare, deshte, mos 6 muajve jemi Kosovne dhe i ofrohen ekipe tjera, dhe sa ke kontrat, s'ke kontrat, hajse ne t'jepëm ma shumë, ne t'jepëm ma pak. Është diçka që ajë ndoshta nuk e ndjenat përgjësien maksimale të japë 100% për atë klub. Plus tjetra, pa mbërshisht asaj, do tjetë problem që të kryojmë një strategi të ojës, të marrë lojtarë tjerë. Unë dhe i kam thënë edhe në fillim me presidentin, në qovë se 10 lojtarë vinë tani edhe verës ikin, unë nuk vi trajner, sepse nuk duhem, nuk kam që ka japën atë. Unë du të kryojmë një filozofi të ojës që Gjilani qkoj fort p
për titull. Luftoj fort për titull, sepse ne kemi mund let me fitu kundër Balkanit, për shemb. Edhe kishim shku shumë mirë, jemi mirë. Ne kemi fitu në deshje që se kemi meritu. Ne kemi humë në deshje që së dash me i humë. Në mund, kemi qenë ekip që kemi fitu në deshje që së dash me fitu, edhe kemi humë ato që së dash me i. Tash kemi, rastësisht, kishmi mund me fitu dhe për i Balkanit, edhe kishmi shku në qirek finale ishmi eliminu. Shumë mirë jemi. Pak para mbarimit kampionatit, u eliminum, po mirë. Unë nuk du të arrej, t'i rej atë t'i fos, t'i gënjej, se gjoja po arrim një farë sukses. Kur të bëhemi për të fitu tituj, du të fitojmë tituj. Du të duket qarë që ne jemi për tituj. Unë e di që ative nuk i pritet, unë e di që e duan atë seka dhe më erët që unë i njofë ata shumicën, jetojmë për atë klub. Po, ne, ka pasur postime sa në Facebook që duan shkarkimin tante? Ata janë tifoz, ata nuk e zgjedhin kush është trener, jam unë apo kush është trener. Ata duan suksesin e klubit. Edhe unë nuk i lëmë as 0.1% atyre. Unë e di që ka shumë skiftera aty në përkrahje, po vërsisht kësaj. Po edhe normal dhe duan ata fitore, sepse në fillim e fillon fazën përgatitore shumë mirë, dhe rapu një mundur një të ut në një situat 3-1 me loj, me vrap, me qka të dush, me një loj, me shkupi një loj shumë mirë, edhe u kriju bindja që jemi për titull, edhe normalisht edhe unë si trener, e ndjeja që du të luftojmë, pa vërshë që kisha rezervat e mija që për titull nuk luftohet me 20 vetar, pa, nuk është letë, nuk ka mundësi vetëm përsh. Po edhe tifozët du të kuptojnë diçka që unë e thashe edhe më herët, kam shumë kontakte, unë çdo moment, se unë nuk e di jam pranver apo s'jam pranver, jam nesër apo s'jam nesër. Unë jam mi synimin tim e di po e kam. Kam kohë, besoj që du të realizoj, shumë kam, shumë jam i bindur që du të realizoj. S'kam kohë, nuk ka kur farë problemi për mua. Jam largu një herë, largohem prapë. Po, unë mendoj çdo, jetoj çdo moment, kam kontakte jashtëzakonisht shumë me shumë menaxherë që edhe nëse mendoj për diçka, mendoj vetëm për atë gjilan si me e bo me shpall kampion me çu titullin aty te ata tifozë, që e presin shumë gjatë. Tash ka lojtar për shembull, ka lojtar që vitin e kaluar në Shqipëri nuk ka ardhur se ka kërkuar 10.000 euro. Ta do dikush ta sjell aty me pak shumë më të vogël, ndoshta për ndihmë, ndoshta për të bërë një gjë. Do është dhe për të arrejtë synimet tona. Okay. Kemi ko, s'kemi ko, me të regon ko. Po të lidhëm me të ne. Në dëgjova marë, se ta treneri, gjithë dhe ekip që buhet kampion, do të të po ko vitin ashëm. Êshtë të vërtet, trejtë që ta thënon, edhe drita që kam posë njëtin problem, e gjithë kjo është folë knasësis që bëhet, do të të nga kryesia, nga stafi menaxhues, edhe nga drejtori që është drejtori përgjegjës do të thotë për sjelljen e lojtarëve, që nuk duhet rri trener apo drejtori sportiv nuk duhet rri duar kryq, edhe vetë kënaqet me suksesin që po arrihet, po duhet mendoj çdo herë për vitin e ardhshëm. Mendoj që ka klube që kanë vazhdu të kenë sukses, është e kemi Prishtinën, e kemi Ferronikelin, që ka qenë 2 vite, plus vitin e tretë ka qenë vendin e dytë, do të thotë ka dhe klube që din të organizohen dhe shihet organizimi tyre, do të thotë nuk varet e gjitha, do të thotë se nuk është si lloj tradite, nuk është traditë, po është keq menaxhim, por atë edhe përmenda tek drita, po e them edhe tek treqa të thënon që po shihet që 2 vite do të thotë këtë vit edhe vitin e kaluar do të thotë nuk e shohim atë treqën të thënon që duhet ta shohim kur e kemi pa kampion që ka qenë para 2 vite me çfarë loje, me çfarë ato, do të thotë i lëshojnë lojtarët apo i shesin apo i lirojnë lojtarët i kanë për klube më të mëdha, edhe nuk mendojnë për forcime. Kjo është më e keqja do të thotë te klubet. E kemi po njëjtë edhe te drita, kanë sjell lojtarët emergjent. Të tha treneri edhe për Gjilanin, po e them njëjtë edhe për dritën. Kanë pru lojtarë emergjent se kanë qenë në Champions League do të thotë në zonën. Nëse janë në Champions League në zonën treneri me lojtarë, dikush mirret me përforcime. Për të ardhmen e klubit, që t'jenë hap, pasi kushtet i kanë, financat që ndrojnë, pse ata mos t'jenë hap, dhe tëtë edhe vitin e ashëm. Që gjithë kemi pritë që edhe si vjetë drita tjetë, dhe tëtë lartë. Pas taj, të klojtë të ardhë, dhe ishtë atë ndërlidhme që tha treneri,
nuk i apin për lejtarë, nuk i ndinë fanelen. Nuk mund të ndinë gjdo lejtarë fanelen, ato të jemi të bindën, unë e kam drushëm klube. Nuk e shumë, nuk e pata të këta lejtarë që nuk i ndinë këta të fanelen. Thash, për të ardhën që të kryohet një fondi lejtarëve, Po, edhe në për e them këtë, nuk ishte të mëllon blinë edhe në për e them këtë se gjithë lejtarë. Ka shumë lejtarë aty që e ndjenjë fanelën e Gjilani, ka lejtarë që e ndjenjë fanelën. Ja, në kuptova shumir, kuptova në shumir, po veç përdu me ta të regu, ja, asë njerë. Po, jo, une e kuptova shumir edhe veç djeshta me folë, do tëtë edhe ma gjënë se shpër kitim. Nuk duhet të kërkuat nga lejtarit të ndjenjë fortë edhe dresën. Dresën duhet të ndinë ata lejtarë që kanë qenë, do të të në atë klub janë rritë atë klub. Prej tjerëve duhet pritët maksimumi, duhet për atë klub. Do të të jepët për atë klub maksimumi. Ajo është, do të të, më të them, menquria apo strategjia e trenerit që duhet të ndjerë maksimum për ati lejtari. Nuk mund të presim nga për lejtarit Trinitat, Tobago, për atjet, vjen Guatemalës, të ndinë dresën e Gjilanit, apo Prishtinës, apo të atjet. Duhet të mundohemi të janë zeri maksimumin ati lejtari, si që aj me ndonë për klubin që vjen edhe do të të marrë lekt që aj me ndonë që i meritan. Do të të më dyqera që... E ke thonë shumë mirë, e vënë ti... Mohamed Dragush, e ke thonë shumë mirë, këtë që se nuk kartë nuk diskutohet, që nuk mund të asedhesh një nga trinat dhe të bakë dhe të ndjej dresën e Gjilanit aj, sepse mund të marrë që lejtar shumë mirë nga Spanja dhe nuk mund të ndjej në momentin një njerë. Fjallaj, do më mune ku e kisha që kure ketë 80% ekipit që kanë kontrata dhe janë duke lujtë për atë ekip, kur i merë 2 lojtarë dhe i pjedë qëto afat kalimtarë, 2 lojtarë ose 3 lojtarë, inkorporohen shumë më mirë në ekip. Kur është filozofia ekipit, ajtë lumë për tolla, në të rrishë se nuk lumë pas taj në qofë se rritë 3 vjetë, dhe të filloj me ndjetë i shka shumë mirë e thatë për këtë. Mirë po, unë e patën, nuk e patën të këta lojtarë, e patën përgjësif, kryot njerë boshti ekipit, me lojtarë që i duan atë fanet, do të ketë lojtarë që i duan atë fanet, pas ta i veshton 1, 2, 3 kualitet, ajo është diçka që mund kërkosh pas taj tituj, mund kërkosh rezultate shumë të lartë. Ti mund është mos me qeni i knoqën me këta lojtarë, mund është mos me qeni me këto rezultate, unë përmendoj që ke bu një punë tjerë zakonshme, thash edhe në fillim. Nuk du mja bu rafsh askujt, po me të vërtet me torë 20 lejtorë, 3, 20 për fërcime, edhe plus lejtorë që kanë qenë dhe të kontingent e vitit kaluar, edhe të rrjet vendi 4, është dhe qka një punë një arzakënshme që është bu e stafit edhe i treneri kryesut. Sigurisht, merë merita edhe kryesia apo drejtori sportiv që ka ditë si edhe lejtorë që i duen ekipës. Ndoshta nuk janë duarit, po është e vërtetë edhe ajo që thotë trenerin se nuk mund të jenë pretendent për titull me një herë. Më pëlqej edhe trenerin që tha që duhet punuar një strategji, është e vërtetë. Që e strategjia që po e përmend trenerin për Gjilanin, që e strategjia ka mungu vjet e drita edhe para 2 viteve të Trepçat Athenon. Edhe po lem pasoja pastaj. Ata do të krijohet një strategji edhe për të ardhmen, mos të flajnë do të thotë kryesit apo ata që janë kompetentë, sillen lojtarë, të mendojnë treneri mirët me ekipën, është personi zyrtar që mirët me ekipën, drejtori sportiv dalë, vrapoj, gjej lojtarë edhe do të të konsumoj lojtarë që i duhen ekipës për të ardhmen. Që mos vinë në këso lloj probleme, të vinë 20 lojtarë në Gjilan edhe të kërkohet me një titulli është e pamundshme. Unë po e them është një sukses shumë i madh i Gjilanit që ka arrit vendin e 4-të para një dritës që është shpall kampion. Ka shpall kampion, edhe i ka 80% lojtarëve të vitit kaluar. Këtu tek Gjilani ka pasur ndryshim drastik. Thot njëjtë edhe te Ballkani, edhe Ballkani është shumë mirë, edhe pse është pozitë. Pozitën e 9 është pozitën ku i dërgon barazh, ende është fillimi, pasi i janë sjell shumë lojtar, mund të them e gjithë ekipa është ndrru, po puna e Bekim Shotonit, tashmë edhe Samir, po shihet që ka ngjesht edhe po punohet. Unë mendoj që Ballkani nuk do të ketë probleme për të ardhmen. Unë mendoj që mund të ketë probleme flamurtarit, nëse veç vazhdon kështu me këto probleme që i ka pasur. Atë po shkojmë me kronikën tjetër me fitonin e Prishtinës me poker ndaj Lirisë. Livrek, të lasim pak me ty, nuk falem shumë me ty. Kërë është e dritën këtë sezon? Trepçat Athenon është skuadra.
Vazhdoj. Mendoj që drita do të janis për me zhvillu në disa ndeshjet mira që tjetë në lartë tabel, kurse sa i përket titullet, besaj që jemi pak mbrapa, mirë po fokusion një kryesor është kupa, dhe më thonë, cilin ne do të ndjekim deri në fund. Mendoj që kjo do tjetë pretendimi kryesor i drejtës. Një koment për Prishtinën, përshojnë një ecurir fantastike Prishtinës, edhe në kupa, halë mirë edhe në ligë. Prishtina normalisht. Keni luajtur edhe kundër tyre? Po, ka një skuadër shumë mirë, ka lojtarë cilësor. Mendoj që Prishtina dhe Ferronikli do të jetë dy pretendentë kryesor deri në fund që do ta ndjekin. Është Llapin apo ju? Mendoj që Llapi është diku në ofër aty, mirë, po ka disa lotje lart, por që mendoj që Prishtina dhe Ferronikli do të jenë deri në fund. Mujë të flasim pak, po më intereson për deklaratën e trajnerë, e pa një penalti, të duhti penalti ajo? Po, ishte penalti, po edhe ndoshta do të kishtë në morë rrje, në ndeshja tjetër, pasi ka qenë rezultati 1-0, dhe në qëfëse i zhbunja me një, edhe pse penaltia nuk do të thotë që bëhet penaltia dhe shënohet, po qëfëse do të ishte shënu, sigurisht se do të kishtë morë loja rrje tjetër. Po, morë përgjithësi, Prishtina është me lirin në nivel shumë ma lartë, edhe forma e aktuale e Prishtinës është shumë ngritje, ka qenë qysh prej gjirës 5, e kemi po një Prishtinë shumë ndryshe, shumë atë komponuar, me lojë shumë atë shpejt, me një mesfush shumë atë organizuar mirë, edhe një sulm efikas, sidomos një mbrojtje të jashtëzakonshme që dihet që është mbrojtja më e mirë. Tazë ndeshën nuk kanë postuar ndi. Thotë plus e kanë një portier që më të vërtetë është për lakmi. Do thotë gjitha këto që i përmenda sigurisht se e bën një Prishtinë shumë fort edhe ky rezultat ndoshta me shiqur alesht është i merituar. Trajner për jetë gjatësi trajnerëve, Prishtina e ka bërë këtë edicion dhe sezonin e kaluar me Merje Liosën përkundër kritikave të shumta. Po, tash gjithmonë çdo lojësi e klubit nuk e mba përhatur asnjë trajner. Unë nuk e kam pa kryetarin asnjëherë, as nuk e kam njoft asnjëherë, as nuk ai nuk ka pa mua asnjëherë. Nuk kemi pasur për kontakt. Nuk kam marrë kemi arrit marrëveshje. Tash kryesia e di kur momenti që duhet largohet trajneri sepse ata din. Normalisht tash fusha tregon duhet të jepet kohë trajnerit apo s'duhet të jepet kohë trajnerit. Jemi të shkuar rrugë mirë apo s'jemi të shkuar rrugë mirë, sepse normal deshte trajnerin e mbaj rezultatet, nuk e mbajnë fjalët, as nuk e mbajnë premtimet. Sepse unë mund dalë të thamë tash, edhe tri vite, mas tri viteve do ta bëj këtë me Prishtinë, me Vilanin, tjetëri të thotë me Ballkanin ose me Trepçin të thonë, unë e bëj pse do ta mbajsh atë tri vite tash se po thotë, nuk ka logjika, trajnerin e mbajnë rezultatet. Jo, a keni rezultate se pas jush, që mund t'ju mbajnë ende? Tash, ne jemi të rëdhitur në vend 4. Unë e ceka dhe më herët që kemi fitu në deshe që së shdash me fitu dhe kemi hum që së shdash. Ndo është me një koncentrim shumë të vogën e do ishim tash 6 pikë më shumë dhe 6 pikë më shumë do të do të ishim afer ekipit. Në vendin e njëjtë, në vendin e 4 do të ishë. Me 6 pikë? Po. 33-35 e kolonë. E më mirë. Po mirë, po do të kishte qenë më ofër. Jemi afër 6 pikë me ekipin e parë, po do ishim po jemi ky ekip ne. Po edhe me ato 6 pikë të fituara, jemi ky ekip, nuk jemi tjetër. Edhe unë nuk kam pa që jemi në një ekip që deri para 3-4 ndeshjeve të fundit, domthonë ishte shumë vështirë me pa rezultat. Ka 3-4 ndeshje të fundit që ka momente që unë jam gjithashtu shumë i kënaqur me ekipin. Filozofinë e lojës, atë që e kërkojmë, kam fillu e kanë kapë, të është normalisht që në 100% nuk e zbatojmë do të, sepse në duhet pak edhe në ka një këtë lojtarë, patëm disa probleme. Kemi fillu kampionatin me prej ndeshjes 2, sa ndeshjes 3 me mungesa. Sa kemi fillu kampionatin, është lërgu Muqa, sa e ka thitë dorën, sa kemi fillu pastaj, është lërgu Edon Sadriu e ka thitë dorën. Pas të kemi pas të problemet pak me që në ndodhëm me këta lojtarët e hujt. Kështu që gjithë një kemi qenë me mungesa, gjithë një kemi qenë me... Unë nuk i kam cek asë njerë ato, asë në bas një leshin nuk i kam cek që po kemi mungesa, po kemi ato. Unë e di ku e kam pas synimin tim, ekipin synimin tim dhe synimin e ekipit natyrisht, sepse edhe do të tregoj koha pas të jemi mirë apo si jemi mirë. Unë a kam rezultate, ne, si ekip,
me stafin tim, a kemi rezultate, a s'kemi, këtu është kryetari me stafin e vetë që e vendosë edhe vlerëson që ka mund ekipi më shumë, apo dhe është s'ka mund dhe s'ka. Samir, një komend për Prishtinën e pandashme. Si është e luajmë? Të them drejtën, edhe unë mendoj që Liria më shumë u koncentru te kampionati që t'i ikë barazhit. Dhe sigurisht pa më huas nërë se Prishtina është e fort, por mendoj që edhe unë që ka ndiku shumë ajo rasti penaltit cëllin e pam, që nuk e di qa ka po referi aty që nuk e ka referu penaltin, u po shumë qartë që ishte penalti e pastër, edhe meni meni, prap ndoshta kishë fitu Prishtina, por që nuk udhëzojnë me në ndodhë këto gabime treferve, për shkak se shumicën e rasteve vendosin edhe ndeshë. Atër përshkoj me kronikën e fundi, nuk jemi shumë kotre, i pëshat atënën, kalon tutje. Samir, po flasim e ti pak për 389, përshkojnë e 389 këtë ndryshe nga sezonet e kaluara, me pak Mitrovica li. Po isha prezent edhe në këtë ndeshje, dhe më drejten, unë të 389 edhe jam rritë, po ndërlidhen pak me trenerin cili tha që në Gjilan duhet lujnë lojtarë cilë të ndjejnë ma shumë fanelën, kur dhije që në Mitrovic minimumi kje rrëth 2-3 lojtarë të Mitrovicës që lujnë jashtë Mitrovicës, nuk e di arsujem se... Për fatë keqë janë. Po, për fatë shumë të keqë, nuk janë ku kishin mujtë me bojë një trepë 79 apo një trepë që cilë është në ligën e parë, shumë të fortë është Arber Prekazi, Edmond Turku, Potoku, Pergjuna Meti, ka shumë lojtarë, Bekteshi i Prishtinës. Dhe me thonë, janë në 3-4 skuadrat në Superligë që të lujnë gjithmonë standard, por që nuk janë në ndonjë skuadrë të Mitrovicës, edhe nuk do të thotë që nuk e ndjenaj fanelën e Prishtinës apo në skuadrës tjetër, se të ke fundit futboli luhet edhe paka shumë edhe për pagesë se këtë punë. E kemi punë edhe nuk bojmë punë tjetër, por që të trepë që atëllë të nonë, për shonë ndryshim për të keqë, nuk e di se qka nuk po e të zbranda aty, por që kanorë disa lojtarë cilë më duket një, dy kanorë edhe nga kategoria e parë, nuk e di. Edhe këta lojtarë e huj që kanorë nuk po duken ma cilësorë se lojtarë e vendas do të thëtë të Kosovës, se Kosovë ashtë e vogël edhe kur të mirët, lojtarët mirët, 2 apo 3 herë ma kualitet se këta që kemi në Kosovë, jo që kemi në skuadrë. Do të thotë, jo në trepë që të altënonë, dhe se në Prishtinë pa morë parasysh, po në Kosovë. Kështu që, këtu e shohë gabimin të gjitha skuadrat e Superligës, cilat marin ndoshta edhe pa marin formata shumë të sakta për lojtarin, në marin e sjelin edhe, në qofë se deli mirë, okej, në qofë se nuk deli mas 6 mujve, i thotë që nuk jemi të knaqëm. Më ka zhgënyu shumë trepqatë dhe të nënë këtë sezon, kështu që i dëshërëj sukses në kupë, ndoshtë edhe do të përfaqësoj futbolin Mitrovicës në nari në ndërkomtare për mes kupës. Mu janë një, dy, tri fjallet për këtë akim, nuk jemi shumë kohë. Paj, Ljoj, jo shumë e mirë, thasha dhe fusha shumë e rëndume, ndoshtë edhe dëshira për të fituar e trepqës të nënë, njëtë edhe flamurtarit, e te kalejke, ato mundësit e tyre, pasi e dim që trepë që ata të nonë për momentin nuk është ekip me shumë cilësit larta që shka qenë para 2 viteve. I kemi pri ati ekipit para 2 viteve zdi 2-3 lojtarë, a mund t'i nëmërojmë. E gjithë janë lojtarë të ardhur, do të thotë që kanë ardhur pastaj, edhe ende nuk janë komponuar, do të thotë kjo është problemi. Kurse tek flamurtari, po mendoj që flamurtari mundua me gjithë ato problemi që i ka është te për mirë se që ka arrit deri më tash, që 3 mujë ditë mësaj dihune që ndrojnë shumë keq me financa dhe kjo është diçka që e ka sjellë flamurtari në vendin e 8, kur në 5-6 gjirët e para ka qenë vendin e parë. Ndoshta dikush ka mujtë më thonë janë edhe befasi, edhe kanë qenë befasi në ato gjiro, po me atë vazhdimësi që patë, me atë kontinuitet lojve dhe të thëtë edhe të rezultateve, mendoj që flamurtari nuk është dashur tjetë këtë pozitë, është dashur të përmbushën ato kërkesa apo ato borqe që i kam pasë ndaj lojtarëve, pasi ato jënë borqe, jo kërkesa ekstra,
apo janë pjesë e marrëveshjes me ta, edhe tjetë flamurtari do të thotë në një pozitë më lartë. Kurse tashmë e shohim flamurtarin të rrezikuar, pasi e kemi një Ballkan super me super ekip, që mendoj me cilësi ndoshta është edhe më lartë se flamurtari, me cilësi lojtare. Mendoj që loja sot e tregoj të thotë rezultati 3-0 ishte do të thotë lodhje e flamurtarit, po edhe gjithë ato probleme sigurisht se shfaqen lojë deshë të zesh. Nuk ishte asë një goditje drejt portës sa kam ponë, se isha të në stadion 90 minuta, apo 120 minuta, asë një rast nuk ka pas për shënim. Po gjitha këto probleme... Atër, ju falenderoj të katërve që ishit pjesë një sonë tonë.